Pushtetuesja miraton nismën e Bashkimit Demokratik për integrim me çka pezullohen vendimet e kuvendit për zgjedhjet. Deputetët kthehen në kuvend, por në rend ditë pas ndryshimeve në kodin zgjedhor lidhur me datën e zgjedhjeve, u gjende dhe miratimi i dorëheqjeve të ministrave të LSDM-s dhe emërimi i ministrave të brendshëm dhe atij për punë dhe politikë sociale nga radhët e VMRO-DPMNE-s. A është kjo mundësi e re që parlamenti dhe liderët politik të demonstrojnë me vepra për kushtimin ndaj marrëveshjes së Prishtinës, siç shprehen nga ambasada amerikane? Apo bëhet fjalë për lojë politike e cila do t'i mundsoj partnerve të koalicionit që të vazhdojnë të qeverisin me vendin? Për mbledhje të zhvillimeve të ditës dhe komente mbi to do të bëjnë tëftuarit në Klik Plus, përfaqësues të LSDM-s, BDI-s, PDŞ-s dhe analistët Xhevdet Hajredini dhe Albert Musliu. Na ndiqni.